Edhe pak. Look at the situation they got me facing. I can't live another way. I was raised by the state, so I gotta be down with the hood team. Too much television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my mind. Got Puna marrë, si e mirë? Ah, pa. Si duhet mirë? Set tripping banker, and my homies is down, so don't arouse my anger. Fool, yeah, pain, nothing but a heartbeat away. I'm living life, do or die. What can I say? Doli shumë e madhe. Will I never see 24 the way things is going? I don't know. Tell me why I'm Okej. Kthej këta. Jo, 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 ato. Sa dura ato. Po prit pra se s'po marr vesh, çim po kthe ti, çim po ktheu. Do ta lesh mos i fut fare, se i bie të marr dhe unë bëj këtu. Po bi pre. Ti dhe ta varë këmborën edhe Oh, wow! edhe s'të let të punë. Oh, po dali pre, se i duke më e madhja ishte. E mora vesh pra, po unë se mora vesh çim po heq ti, çim po vej unë. Qi? Bashkëpunimi po kuqi. Me, me, na bën me i skit me go petlla. Mos se na vun. Ua, qumshi, qumshi, ylli, qumshi! O, jo, jo, jo. Ruje, ruje se po djegesh. E, Ruje, ruje, po iku. Fiket gjithë soba tash. Jo, s'fiket. Thank you. Si e kape me ashtu me, si? Me jo, me doreza. Po me doreza, qin doreza, ku? S'ke doreza aty. Jo, po nuk është e nxehtë, shikë. Ke për plastik ato. Nuk është ajo tenxhera guri. A, se është ajo që Jo, jo, nga ata. Po, të përvlon jetën. Kjo është po. Që ndodhi? Largo Gucci. Bravo. Afroj çik shumë Ahmetit, po. Që ndodhi, u fike. Se u fikë, shkenoj ta. Po punon tamam. Po? Jo. Nuk është e nxehtë. Se di pse s'po jep. Unë e kur gjo, Afroj kështu. jem të bo bilmetin. A, që nga kështu gjithë. Këto të dyja iqi tash. Iqi. Mesin. S'ka gjë. E ke mesin, po. Afroj çik shpejt që mos pin vaj, kaq. Ha. Bëhet sa më shpejt të bëhet, aq më pak vaj pin. Kjo E është. marr vesh. Bë këtu anës, më sot është ashtu. Lëri, mos i prek këto që po jep. Po i prek se njitet me këtë. Po merak, se unë e llogaris atë. Okej? Nuk, po nuk ngjitet. Tashi kjo është bërë. Në djathë. Edhe atë. Okej, fillojmë pinë rakin. Po ma vjen njëra dhe deshën, apo të? Ku njoni ka për copë. Njëra dhe deshën, please. Yes. Kena ardhur për të hëngur, po kena ardhur për të pirë. Mos u prit, prit. Po prit, Manjali, prit. Po, për keq, prit, vetëm prit. Ato që shijojnë rakinë, shijojnë në kokë rullinë. Se ti. Gjithë. Unë pe du një site. Një site. Ma le të lugën, se pa e si për lugës. Na, ty. A kemi shku te atë ajo? E, s'lejohet me kalu aty te kuzhina. O, Ha? guys. Pse? O, guys. Në shku. Kalamaja, Por na. duhet na pyesni ne për ato aty, se se menaxhojmë dot ndryshe. Han. Që qa doni me e gjo nga kuzhina, Ah, okay. duhet na thoni neve. A, jo, kur gjë se isha tu merë, Jo, do po me thënë me them si gjizë, me këto lajmëroj gjane. Jo, se isha tu merë me gjizë, nuk isha tu merë me hongër në sen këtu. Jo me ongër, jo, po Po, them heq edhe a me ju tha prek gjizë. Andueli. Po për gjizë, më thire Andueli më merë mu. Jo, a ju tha që e kemi lënë kështu. Ata, ta, ta, ta. Jo, i nderuar, se isha tu e prek. Tha, nëse ka nevojë minimum diçka, e Rondi dhe Dinarës, ne Ja, kjo është ajo kënga. Po jo për dallë, Este. në për këmbë. Ai ka Ah, po për hi. kom me kuj? Jo në për këmbë kot kështu. Elinare se ja ka pa njënë në kom. Me na hap o ylli, të lutem. A mund dalësh knej se kur duaj gjo e gjej. kupton? Po veçim të e pi që ta. Hajde pije këtu, he. Jo, mare, se ko më merë me kosë me gjithë, po ish më të në qka thonë, mësë merë me ta ti. Unë e merë na. Sot e kosi të gjithën. Mësë merë me ta ti. Nuk u rrit në kokën e kukurit. Pusha, pusha Elinara, pusha vajle. Bëne buken që aty. Ma pusho, se ta Pusha. teke ty. Pusha, pusha. Me thellë tjetrit pusho. A sone këto vallaj nuk jam me t'ingu ty llafe ca herë që është i pi gjumit të bërtit. Le vallaj në më të shkon nerva. Krye fermeri tha më burr, s'po themi ne. Krye fermeri më tha me in kuzhinë, me marr, me bo gjiz, kaq. Okej, ti po pishe atë Çka të bo mora jo? Po thashi, mund ta Po pisha. unë e pi aty ku du, ti s'mundesh me ma caktu mu ku e duj. Po jo, më me këtu pi. po punojmë, ne, Po që edhe unë jam të punu do dhe të ti ta pi. pish. Mirë, Po, mirë, dakor. fix. Pije. Faleminderit. Nuk lejohet për tani, kthje për jashtë ose unë në tavolinë. S'po du. Kaq, S'po du. kur mos daç. S'po du. Kur s'ke ti të Hiç s'po du. Hiç Po s'po mirë du. po i du për pjetë, Po. që s'do. Hiç s'po du. Përse e pu? Kaq. Po i pa edukot. Kjo është, Se po pinë edhe është e di femna të ma, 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 s'po di qysh me thonë që e hap gojën edhe ofendon. E, pra, po të ofendon se po them shko pi ujin Ofendon atje. kjo, kjo Andej, ofendon, jo, mbi ç'është kokën e problemi? dikujt, Qa të ofendon? Kjo qa të ofendon. Jo, jo, s'thash për veti. Nuk thash për veti, në përgjithësi ofendon. Hajde këtu mbi petulla, hajde këtu mbi sopë pije. E di që ki qef me m'pjek, ama, E, ama pra. mishi jam është i Po, shtrajt, po, ej. Atë po thua ti s'po E, them unë. e, të lutem, a. E, po s'kam punë tjetër unë, do, Qetësau, do qetësau, merrem me bëne njerëzit buken, tash. qetësau, mos jep zar, bëne buken. Ke qef me fol. Bëne buken, mos jep Po zar. ti pra e ngacmon tash mos ta ngacmon Po, me po, çfarë po, ta. ti mbylle. Mbylle ti. Ai ka delir. Po Qa të- vazhdoj, dhe liroj. Do Ka. do ta pjeki, le Po, të shkoj ta mirë, pjeki dikush tjetër. Para Jo Elinara. para menoj shtina dhe bashkë mu përlaje, të e prej. Pike zez. Edhe vetë i shtina Do këta të ty mu pjekësh, përlaje. thotë, Jo, po. Mo bollo, të lutem se do e le. Kjo është arriti shumë e lartë. Ai ka çun ti di çfarë thua. Me i shti mu përla dy vetë. Nuk di çfarë thua, çfarë nxjerr nga goja, nuk e ke iden fare. E i shuj e randi po thot pusha. Qa jetë e vrejt. Po e bo, qa? Jepi gaz. Ishe të bo gjona të bukura, pse e Dale, qef? po pra. Po pse e qef? Zoti kryefermer, a guxojeni me prek gjizën edhe këtu? Mos u merr hiç fare. Okej, Gjizën e vazhdo, këtu, a bëj më themi qa prek? Ka mundësi derdhi atë, a ke byth t'ja derdhësh Me kohë? ty jam ka foli, e, Anduel. Kuptova, mirë, fal. A më the me bok gjizën edhe kosin? Po jo me pi, me veç pi, pak. me ardh me pi këtu ku po bën me S'munesh pepa. më ma caktu ti ku me pi, ne? Po pyetja, çfarë çfarë do të Hey! I tham vetëm ju lutem jo këtu në Ja, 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 në më thanë Jo në përkom. Jo, jo, ja, më ja, të është në ata aty dhe e Ja, ja, kupton ai ja, shumica ja, ta. ja, ja. Se do ti me mxjerr Je, mua nuk jashtë vaj vete, gore. Po nuk e ke Po, shansi ti fare, Se fare. të dole. Për të folur, unë me ty do flas. Dhe do të ulëras madje. Por, jo të shpikësh ti se qa do ti. E kupton? Okej. Shpik tash. Në rregull. Hajde, futja kot. Elinara, Je. Elinara. A ka mundësi të mos rri këtu ku po pjekin nëse po po e pjekin për vete. Nga, prit se i vyn kohë deri qetësohet. Mundësi mos I vyn kohë Edhe deri kaq të largohet. i vyn kohë deri qetësohet. Ylli, Kaq kisha ke fillim me Elinara. kisha. Ti kishe detyrë vetëm me Po. me kullu Po kjo s'mundet me ma caktu mu ku me Po, pi unë ato. qit, Unë isha të punu dhe të pi. Po Elinara. Si ta ne mo Elinara. Po iki ta qit. Po bolle qa po bo tashi, shoh. E hiqe, hiqe. Atëherë, sot janë përgjegjës Elinara dhe Randi për sa i përket Po, kuzhinës. po. Ti do ju kërkosh se të thash llafe por i ndoshta the në s'e ke 300. Jo, s'm the. Po kuptuar. kam Të qenë thonë, po s'e atë. ke kuptuar. Çka ke thënë? Po flet ai Tre mi. llafe për kthyer me 300 të Ore tjera. po flet ai mi, po flet krye fermeri me atë. Tani Alo. Tani thotë s'po dal pi vetit. Ai jetë po që dal pi vetit edhe shqetësohet. Ai, fal Andren. Të fus pordhës sot. Në rast se duhet xham kuzhinë, po, ndodhi ça ndodhi. Në rast se duhet xham kuzhinë, do pyesin Erondin dhe Elinarën sot. Po. Nesër do pyesin dikë tjetër. Në rast se këta nuk e dinë se ku është gjoja në kuzhinë, po. atëherë mund t'i thoni që në rast se ju e dini mund ta gjeni vetë. Po. Okej? Mund s'mundet me ma caktu kjo ku me pi unë edhe u kry. Si do pi tu mua, mi kokën time. Elinara, ti do e marrësh? Po, i ka tash. Kemi ty ke aty te frigoriferi, çka O, le, le, mos u merr me ta. Le, mos u merr me ta. Me bo budallë shqiptari. Mos hajde këtu ku je, ku jemi neve. Mund të pijet në kanaku ose atje. Nuk ke tu pi qito. Unë e pi ku du edhe ti s'mundesh ma caktu kaq. Jo, po Kaq, ku du pi, ku du. Edhe për mi flok tua pi me dash. Elinara! E kupton ça thot? Ça të nga gora? Hajde, hajde, ça të them unë ty Marqun? Po, me rëndësia unë nuk thëm, nuk ju thëm femnave ordinere që që thu ti. Po Ti që që thu femna ordinere unë s'ju thëm. Pa di që thot ordinere? Kjo ekziston. Ordinere do të metro. E zakonshme, apo jo? Po ta që është faj pa ta do të kur të shikoj. Ora, ndash kjo kuptimi. Po, jo, jo. Ordinere do të e zakonshme. Po, ta shoj, ta shojmë sonte që s'po del. Ta shojmë sonte që s'po del. Ta shojmë sonte që s'po del. Ordinara, njeri do të kuptojë çfarë thotë fjala ordinere. E pra, to duhet të të mësoj fjalorin shqip një herë, pastaj. Ordinere e zakonshme, jo. Të kuptojnë se ça do me thënë. Shqipja është veç një shqipe se ma kini, ma kini bo të madhe jo fol shqip. Dialog, nëse do me bo bën, jo monolog. Kaq. O, kam mësu dhe monologun që e mësum, shyqyr që e mësove këtu. S'ka lidhje, s'ka lidhje. Me monologun S'ka lidhje, jo marrë për me mësu dhe me bo eksperiencë. Kaq. Mos harxho, mos harxho, bën buk aty, mos harxho, mos del pi vetit. Mos del prej vetit. O Ylli, kaq frek, frike, mos del më burr. A? Kaq frike, mos del sa po e qenë gjithë, gjithë qa ke bo, deri këtu, ke fillu me e kthy, me u bo i keq, pa lidhje. Kaq frike se po del, Nashta. Po ta them. Po nashta, nashta dal bre, edhe nëse dal bile dal. Jo, po mos ki dal me frikë se shiko, me qito, Po. ndryshe. Se njerëzit majnë men atë të fundit që ke bo, jo atë të fillimit. S'ka lidhje. Mirë, Lemi dakor. përgjegjësitë i maj unë. Lem të gaboj me gabimet e mia. Dakor. Lem të gaboj me gabimet e mia. Vazhdo, bro. Faleminderit, shumë Vazhdo faleminderit. bo i keq. Shumë faleminderit. Okej. Vazhdo. Ka qef ky ta pi. Ta alo e kamerën që Elinara qetëso, Elinara qetëso. Mos jep zor vetit, Eli. E pike se. Qetëso. Qa njerëz në shmërja. Ua, më Eli. Ua. Logjika zero, me xhup. Ua, a jo minus zero? Zero me xhup logjika. Ma mirë, ma mirë minus zero. O bro, Ti zero po ka dhe xhup, e kupton tash? Po në kofshi marë, në kofshi met, në ti këtu me na vlerësu logjikën. Po, O, më Eli. E shimiza e gëzuar. O, më Eli vogël. Ti e met me na vlerësu neve logjikën. A, më kemi lënë ty. Le, le, mos ja fut Kemi kë. lënë ty, Le, le, A, jep ja, nuk- mesazhe nuk të mira. Nuk jep kurrë në garë me ty. Jep mesazhe Aman, të keqe. mira, të lutem. Aman, lënë, ta duroj sa. Jep mesazhe të mira, se je prind. O, E le nuk log- ka- a, le nuk ka- logjikën, fare, le as nuk logjikën, tregon ej. ti fare, qa Le logjikën, ej. Për mua, ty s'të hyn O, as nga Elinara, lojë. Le logjikën, se je prind. As nga i majti, as nga i djathti. Je prind. Fjalët e tua më Je hyn nga një prind. vesh, më dalin nga tjetri se je e Nuk fal. të pyeta nuk asgjë. ke lo- S'të nuk ke pyeta asgjë, ora. fare logjik. Asgjë s'të pyeta. Nuk ke konceptin e logjikës. Faleminderit, shumë faleminderit, shumë faleminderit, e vlerësoj. Po pra nuk nuk E, di e të bësh vlerësoj, muhabet. po e vlerësoj, faleminderit. Ti je shumë keq. Shumë faleminderit, ndoshta ti ke kapacitet ma shumë, prandaj Jo, s'mujm. unë Jo, po nuk sa e di ashtu pe atë se vlerëson. sa kapacitet Jo, ti pe për mua. vlerëson Po ti veten. për sa i përket. Nëse ti e i thu vetit Për sa i VIP përket edhe e vlerëson ti dikon për debati, logjik, ti je logjika zero. Nuk Po ekziston. je minus Je zero fare. Eli, lutem. Gjys, Lutem Elinara. Greke, ma Ja bëj fut greke. kot, Roma për to. S'ka lidhje, s'ka lidhje, lem gaboj unë. Po lem gaboj unë, lem gaboj. Kaq. Fuqit kesh. Nëse s'bohet, nëse s'bohet muhabet, Zoti të largohu. shtoft fuqi. Largohu ore. Unë kam punë këtu, ti po vjen po futesh në punët e mia. Kupton? Jo, se dhe unë kam E, punë, a po pe vazhdo shen? nga ana Po, tjetër, jo, dhe se ti njerëz erdhe të tonë. rahat. Mos u të pretendo të hypësh njerëzve mbi kokë. Ua, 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 Dakor. ua, ua, ua. Kur s'ke ti edukat, ça të them? O ti je me të ma vlerësu mu edukatën, po i kanë ena. Ik, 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 mos fol pa lidhje. Kemi pas nevoj për VIP këtu pozitiv, jo negativ që shjeti. Le mos ja fut. Kemi pas nevoj për VIP pozitiv, jo negativ që shjeti. Jo, të lutem. Jo, të lutem, jo. Të lutem, të lutem, të lutem, jo. Të lutem. Të lutem. Ma, ma sa të tonë, le të qetë, le të qetë si jam tu punu, të lutem. Le të qetë, le të qetë si jam tu punu. Po puno, mor. Le. Puno. Le. Po i për jashtë, a puno. Le, le, vesh ti të, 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 të mi lodh, të lutem. Ke fajti. Të lutem. Nuk ke faj ti fare. Po po laj duart unë se kam punë, po e mbaj duart e ngrija. Ja s'po ta them. Ke çesma dhe Ua, sa negative që je, ore, ej. Vazhdo tani dhe. Ua! Që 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 veç që çka boni, ej, sa negative është. Edhe do ti se si jam unë, e pozitive a Që dole jashtë vetë, apo shen? Ua! Po Androe! Aranjata fantastik. Jenë mush negativitet njerëzit këtu. Ylli boll na çave drasë. Tepër, si të merr me ty, a? Po s'ka nevojë, po merrem unë me ty. Fal, mos u merr. Mu qefi Fal, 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 mos jap zër. Mos na çaj drasa. Jemi në punë, mos na luj në punë. Le Allahi, le mos më shkoni nerva. Ylli mos na luj në punë, po të. Le more, po kryje mor punën tane? Mos na luj në punë. Kryje punën tane. Mos na luj, mos mbajte vërdall fare. Kryje punën tane. Mos na luj në punë. Kryje mor punën tane. Mos na luj në punë. Kryje punën. Mos na luj në punë. Kryje punën. Po po e kryj punën, po s'po më lën ti. Po kryje. Me kry punën. Po. Duhet me qenë i qetë. Po ti i qetë, ti si je i qetë? Kur ti ushqen lopën, po ti si je i qetë? Kur ti ushqen lopën, jam i qetë se je ti jo, ti asnjë moment nuk je i qetë këto që dy javë ditë. Ke ndryshu totalisht. Ore, totalisht ke ndryshu, po s'e sheh veten. Ka mundësi mos më çash dërrasat në punë? Ça i bjen mos më çaj? Jo, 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 prit. Më çaj dërrasat, do me thonë me më çaj makinën. Ma herët the mos ma çaj dërrasën, tash po thu mos ma çaj dërrasën në punë. Mos po mundohesh me ndryshu. Jo, jo, jo. Mos ma çaj drasën, ma herët the tash mos ma çaj drasën në punë. Mos po munohesh me ndryshu. Le, Allah ire, mos më mos ja po shef që unë jam punë. Le, shuj. A e shef që unë jam punë. A e shef që unë jam punë. A e shef apo s'e shef që unë jam punë. A e shef ylli që unë jam në punë. A e shef apo s'e shef. A e shef. A e shef që unë jam punë. A e shef që unë jam punë apo s'e shef. A e shef që unë jam në punë Po. Me dhon ty me hongër Po. A e shef Po. apo s'e shef E shof. Kur ti m'jen lopën vi Po. unë atje ke ty Po. Me të ça dërrasat Po. Vi apo s'vi Vjen. Kur vi Të Shpesh. bëj unë kështu si bën ti Po. A e kupton ku je ti Po ça p'jep zor? Mos më Mos më shqetëso në punë më Si më ka shqetëso jo? Jam në punë Nga? Krye fermer Po. Jam në punë Po. dhe Po më shqetëso Po, janë të Kaq. dashur me dalë për vete, kështu që unë s'mena me ta, edhe kaq. Jam në punë. Nga prajmin e ki afër, e ke ka prajmin. Me qa e Kaq. E ka ka Lutem prajmin. po sheqer tjetër. Jo, jo, një kështu, një një kuj. Ose E ka pe Jam në prajmin. punë. E ka pe prajmin. Jam në punë. Me ka prajmin unë me Min. ty. E Kisha ka ngel. pe prajmin. A e kupton? Kur ngelni që s'ju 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 O, avar lutem, njeri vini lutem. ke Randi. Lutem, lemni qetë, lemni qetë si E jam të kupton, punu. se Randi Jem, ta lemni, ngre lemni. PR-in. Lemni qetë. E kupton? Lemni. Kështu që e ke sh- Në gjithin e keni beta gati dhe të hajni, nuk kam të rri me njerë që rri mbi kokë për. Faleminderit shumë nuk jam unë. Unë e kum kry. Jo, jo, i detyrohet e dali që unë të Aty keni petlat, bëni çfarë punoj doni, shtroj kush tavolinën mbaron, si o pastrim, Olli. pastrim, Ka. E kum kry unë veç kum e fshi tavolinën. Boni. Se kuptova në çfarë them, fal. Maroni qitni atë, ai më shqetëson mu tash. Po po. A e kupton? Tash o do merr mu me te, o merru ti ose Me jepi një drejtim vet. Urna Andrea. Flak hedhësi, haj me flak hedhësi. Apo të më thonë, jo, pak më thonë diçka se e pash. Kokra. Pa Ai e bën kastile, shiko tani si bën, Ti sikur s'ka vazhdo ashtu se asnjë sa gjë. më shumë e ke menjen ti Ti, pra, aty, e, sa më jo, shumë jo, ti le ta bëj, le më vazhdoj, vjen po më nuk vjen është i shumë keq të paedukuar, betohem, më vjen Orçun. shumë keq për ty. Është i Më vjen paedukuar. shumë keq për ty. Kaq. Ka, ku ka pasur kohë Kaq, e kupton se me dhon vlerë ty, filloj unë me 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 i bë. Atë që bëhen. Nuk bëhet muhabet atje po. Jam unë, Erand, po jo, ta bëj edhe ty. Jo, më, mu le, po, le ta bëj dhe bëhet kështu. Bëhet kështu, o dil për jashtë, o të vazhdojmë punën. A e kupton? E kuptoj ai pra, çka the ti? E kuptoj ai, e kupton Andueli, s'ka nevojë pra. për atë. Atë po kërkoj, dola për kërkuar po, Andueli. Po, shumë mirë. Dole, mos vazhdo mo, iku ai vdiq për mu. Maroi ai muhabet. Ja, kjo është mënyra se si vipat e fermës mendojnë që të shkatërrojnë mëngjesin e dy njerëzve dhe të gjithë fermës, kolektivit, nga frika se s'kanë ça bëjnë, se nuk merret njeri me ta, sepse janë, ky është ylli, ai që ishte deri dje ylli që s'gëzonte, sot është ylli që sherron, sepse është puq shok shumë me nenen që ka ardhur këtu Për provokim loje, për me të bërë pisllëqe. qëllime të qarta dhe të vërteta. Kaq, kështu që të dashur telespektator, sa po e pat yllin dhe egon dhe smirën e madhe që lind kur një Po, person shikon dy njerëz që po bëjnë punë të mirë. Kjo është thelbi. Atë kanaçen, o mbështetur edhe prapanicën aty ke banaku, duke bërë karshillik ne t'u djeg me I pepa. lutemi institucioneve Po, ta edukojnë, se ne nuk e edukojmë dot. Edhe pije ke banaku, a ulun tavolina. Për qa po Nuk e di se si ky njeri pi humbi kokën tënde. Punon po të tua. menaxher në hotel. E pi unë mbi flokët e tua, A? thonë, duke më thënë mua. Në, okej, Unë kjo- mund ta pi kanaçen mbi, mbi kokën tënde, t'ulem mbi ty, tha, edhe ta pi mbi flokët e tua. Tashi do ta pish atë se iku ai. Po pse vjen në provokim? Jo, hani, të lutem, sa të qetësohem. Jo, gati jam petullat, mund të merrni dhe çik reçel, unë nuk ham me ata dy njerëz. Nuk mund të ha unë me njerëz. Pastrum, që ja u rregullum, ja u bom, Edhe tallet nga. kur dikush Mund të punon. marrim të ham të paktën Ai se po na bie. tamam frika. tallet kur Tallet me me, me me djersën e punën tjetrit. tonë. Unë tu djep ky tu tu tall, do ju do ulet të ky mbi marrim kokën një dy, tre time me petulla. pi kanaçen. Të ham Kupton? Ja, ja ku e keni, ky Atë është kur ai jam djali. unë, ti Le, mos le, e le, rrish. ai. Ndiqe pak, ndiqe, shife. Se është mësu me lopën që i flet lopës dhe lopa nuk Asnjëri gëzon. si shkon kur Nuk i ka jep punë. përgjigje lopa atij. Të marrim çik të ha tani E sa kupton. bëhet. Prit se do e shtroj ju. Okej, në rregull. S'ka gjë. Ti Provokator, o pusho. keni mësuar ju që në saj të provokimit do, do, i- do jeni këtu më të mirët. Hajde mbajeni Jo, këtë shtroj. lojë deri në fund. Le. Po ti ju Duke bërë budalliqe kujton se do ngriten vlerat. Vazhdoni. Qa të them? Është kot pa lidhje frymor, frymor. Po ka të Nuk sikur je krejt ti tjerë. tutori im, e kupton Le, tash la, ti ile. qa po bën ti me mua, hyra po Jo, dal, unë hyre dal Ta kur kemi të dua unë. vlerësu punën Nuk të marr dorën gjithmonë, ty. sikur ty, sikur Për Biman, as- sikur krejt. Asgjë Po. këtu. Nuk të marr dorën ty. Po. As leje ty. Po. Ti askushi për mua. Urna E ti kupton? grua keqe? Për mua ti je askush. Urna? Je Urna grua keqe? inexistent. Ti po bën Po Kaq çka je ka ti. avokat? Ti po bën. Le Ta se merr s'kam kam kohë leje për ty ty. unë kur të S'kam hyj kohë për dhe ty. kur të dal. Kush S'kam je ti kohë për mor ty. djalë? Ke gatuar Kush je tjetra. ti? Oh, Na trego kush je ti që më trego ke derën mua. Një Nga të njeri hyj shumë i dhe nga të thjesht, dal. një njeri Turp të shumë i vi. thjesht, një djalë Turp shumë i të vi, thjesht. Të kesh turp për veten tënde, për këtë që je. Faleminderit, kaq. le ma Të vi turpin mu. turp. Le ma turpin. E, pra. Faleminderit. E, Le ma mbaj provokimet le e ma tua turpin. dhe haj me lukë. Shko Le ma tani, turpin, po. fute lukën në... Tani- Unë kam për detyrë me thonë që këtu nuk lejohet, sepse këtë Po, pra, po, e marr vesh është atë. përgjegjës e randit. Me Elinarën. Që të keni nevojë, dhe a din, pastaj E normal që kupton. synimi, synimi është që me bë me donë nga vetja, me përfitu diçka, me përfitu ca minuta, e tjerë, e tjerë. Të ndihmon ty, plako. Të Absolutisht. ndihmon ty që të- të dish kujt i kërkosh llogari. A e kupton? Jam dakord, dhe jam dakord krejtësisht, absolutisht jam dakord. A keni nevojë për të kemi ju nimu për ato? A? Doni të ju nimoj dikush për ato peto, për shumë. Jo, mos ka gjë se i bëjmë. S'ka gjë më i bëjmë, e kupton? S'ka nevojë. Edhe në ora, në fakt, po atë qikë me nerva shpejt e Bëhet edhe se s'ma se ishe tu Tashi ajo, ai pranë e bo se e di si është. E bravo. A kupton? Po Po e problemi din qëllimin e tij, atëherë besoj Pa tjetër më. Ai pranë e bo, E, se ba, ajo bravo. s'ni gjë, A, po. Bravo, ti thu nuk lejohet kjo. Dhe ç'a bën? Për me marrë fije vëmendje, thot, po e bëj, thot, me që s'lejohet, atëherë. Ja, vazhdo prapë. Po, do bëj. Shumë, vazhdoj. E rëndësishme është puna.